Mirë, do të jemi me informacionet nga gjyqësori dhe do të sillim edhe një herë në vëmendje pretendimet që ka ish kryebashkiaku i Lushnjës, i cili pra ka disa akuza që rëndojnë mbi të. Sot duket se kërkon që të jetë në shtëpi për shkak të disa sëmundjeve të cilat pra e shoqëroi dhe që ja bën të pamundur dhe që po përmendet si argumenta. Megjithatë, gjitha detajet i ka kolegu Arsen Rusa, me cilin kam komunikimin e parë të drejtë për drejtë. Arsen, të përshëndes. Përshëndetje Aida, në apelin e gjykatës posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, ish kryebashkiaku i Lushnjës, zoti Fatos Tushe, tashmë i pandehur dhe i dyshuar i drejtësisë, kryesisht prokurorisë posaçme, për akuzën e shpërdorimit të detyrës, por nga ana tjetër ka edhe një dyshim në përfshirjen e korrupsionit në lidhje me tenderat, abuzimin me ndërtimet pa leje, po ashtu edhe keq përdorimin e asedeve publike, përfshin naftën e drejtorisë bujqësore në qytetin e Lushnjës, kërkon lirinë. Reporteri Zion ka mundur të siguroj këtë kërkesë me argumentin se zoti Tushe vuan prej vitesh nga sëmundje kardiake, pra ka një sëmundje e cila shoqëron prej vitesh, vuan nga diabeti, gurë në tëmbë me kriza të vazhdueshme akute nga mushkëria, si dhe është alergjik intolerant ndaj disa ushqimeve. Zoti Tushe kërkon lirinë pasi ambientet e paraburgimit nuk i mundsojnë atij sigurinë dhe i rrezikojnë shëndetin. Nga ana tjetër po ashtu avokatët e ti mbrojtës, Ardian Visha dhe Antoneta Sevdari, kanë edhe një kërkes tjetër. Ne çmojmë thonë ata se masa e sigurisë, garanci pasurore, janë të gatshëm të lënë një shumë monetare si garanci për mos u shmangur hetimeve, për mos u larguar jashtë vendit dhe për mos prishur asnjë provë, vetëm për të hequr arrestin në burg të vendosur disa kohë më parë ku zoti Tushe së bashku me zhvarësit e tij, drejtuesit e drejtorisë bujqësore, anëtarët e komisionit vlerësimit të ofertave për tenderin e pastrimit të dy kanaleve ujëse apo vadice në qarkun e Lushnjës, abuzuan me detyrën, favorizuan biznesmen të ndryshëm dhe ata po ashtu të arrestuar, por nga ana tjetër lejuan ndërtimet pa leje dhe keq administruan asetet publike, jo vetëm naftën e bashkisë e cila ishte destinuar për mjetet e drejtorisë bujqësisë, por e disa asetet të tjera. Nga ana tjetër, zoti Tushe sot pretendon se ka këto probleme shëndetësore, rrezikojnë qëndrimin në paraburgim duke i cënuar jetën. Sa do të merren parasysh këto kërkesa, në fakt seanca pritet bëhet sot, por gjyqësia relatore e kësaj çështje, zonja Nertina Kosova, gjyqtare e apelit pranë gjykatës posaçme kundër krimit të korrupsionit, ka caktuar datën 28 korrik, ora 9 si seancën e parë ku do të dëgohet pretendimet e zotit Tushe, avokatët, dhe do të vlerësohet nëse ka nevojë për të bërë një ekspertizë mjekësore, pasi e gjithë raporti mjekësor që zoti Tushe sjell ka vënë në dyshim gjykatën se ai paska një gjendje vërtet shëndetësore të rrezikuar për të pa bërë publike përpara arrestimit. Ndërsa nga ana tjetër, qeveria shqiptare me firmë të kryeministrit Edi Rama e ka shkarkuar nga detyra për shkelje të rënd të ligjit fill pas arrestimit që u bë me kërkesë të prokurorisë posaçme kundër krimit edhe korrupsionit. Jo vetëm zoti Tushe në fakt, por edhe varësit e tij kanë paraqitur kërkesa në apel, të cilat ende nuk kanë një datë dhe një trup gjykuese. Ajo çka ka marrë një datë dhe një trup gjykuese është aktualisht për ish kryebashkiakun e Lushnjës, i cili është zëvendësuar nga varësia e tij me një vendim të Këshillit Bashkiak të Lushnjës, të raportuar në Report Televizion për gjatë javës që lam pas. Po ajde. Ndërkohë se ne sigurisht që nuk mund dalim përpara vendimeve apo të hamëndsojmë, po ideja është duke parë gjithë këto pretendime për shëndetin e tij. Ne jemi mësuar që të shohim që vuan për shkak nga zemra ose sëmundje të cilat janë bashkëshoqëruese për vite të tëra. Ideja është që sa merr në konsiderate ka patur raste të ngjashme për gjitha këto pretendime që paraqiten nga zoti Tushe dhe avokati i tij që mund të përdoren për t'i dhënë atij lehtësira. Në fakt, sëmundja e zemrës është sëmundja më kronike dhe më e shpesh që kap jo vetëm të arrestuarit, të dyshuarit, por kryesisht edhe zyrtarët e lartë të cilët procedohen nga prokurorit ndryshme, por kryesisht edhe ish prokuroria kryeminale të rëndë dhe sot SPAK. Në fakt, zoti Tushe këtë ka vënë në sëmundjen kryesore, probleme kardiake, pra probleme me zemrën. Se sa do të merren parasysh, kjo gjithmonë është në çmim të gjykatës, por nga ana tjetër do të kërkohet edhe një ekspertizë mjeko-ligjore, pasi avokatët kanë depozituar një sër recetash mjekësore, një sër vizita dhe raporte, po ashtu edhe kartela të cilat zoti Tushe së bashku me familjarët e tij kanë prej kohësh dhe ndiqen apo kurohen në spitalet private. Dhe për të hequr çdo dyshim për këtë, në datë 28 korrik ora 9 seancë e parë do të jap mundësi gjykatës të dëgjojë, të shohë këto dokumente dhe nga ana tjetër të vendosë për një ekspert mjeko-ligjor për të bërë një raport nga institucionet publike nëse zoti Tushe vërtet rrezikon, vërtet i ka këto sëmundje, apo është kjo një alibi për të shpëtuar masës së sigurisë, arrest në burg caktuar tashmë për më shumë se sa 2 javësh për ish kryebashkiakun e Lushnjës.